Realizojmë këtë panajir sot si pjesë e projektit Çdo të bëhesh kur pritesh. Një panajir i orientimit të karierës, organizuar nga Gjimnazi Publik Gjergj Kastrioti në Durrës, Bëri Bash, Shkollat e Mesme Profesionale të Qytetit, Agjencinë e Punësimit dhe Aftësive, Organizata e Qendra për Aftësimin e të Rinjve, si dhe bizneset të ndryshme. Qëllimi i këtij aktiviteti ishte njohja e gjimnazistëve me mundësinë e tyre në fushën e edukimit dhe tregun e punës. Për këtë flet drejtoresha e Gjimnazit Gjergj Kastrioti, Enkelejta Alizoti. Faktikisht të rinjtë e sotëm nuk e kanë interesin e zgjuar për gjithë shka ndodhë rreth tyre, janë më të prirur të qëndrojnë të vetëmuar rreth teknologjisë dhe ju mungon ajo dëshira që të marrin informacionin dur se çfarë do t'ju duhet për të nesërmen. Ndaj dhe neve kemi si obligim, si detyr, është pjesë e punës tonë që t'i nxisim këta të rinj, duke filluar nga këto veprimtari, ndoshta kështu të thjeshta në fillim, për t'i hapë rrugë vërtet një veprimtarie tjetër më të madhe, po të të këti loj, por ama që nxënësit të mësojnë dhe si të kërkojnë dhe çfarë të kërkojnë, në mënyrë që ata të dinë që rreth e rrotull në qytetin e tyre ka qendra, ka biznese, po ato mund të ofrohen, ta marrin informacionin dhe nëpërmjet mësuesëve, duke parë prirjet e këtyre nxënësve, më pas të orientohen që të provojnë dhe më tej ta thellojnë zhvillimin e tyre drejt hobit, drejt atyre vlerave ku ato do t'japin maksimumin. Edhe maturantët e shohin si një mundësi mjaft të mirë këtë panajir. Vazhdimisht edhe në shkollën tonë bëhen këshillime karrierës, siç është panajiri që shërben për t'i ofruar nxënësve, siç edhe mua përfshir këtu, për orientimin e karrierës dhe çfarë nxënëse duan ta kuptojnë se çfarë duan të bëjnë në të ardhmen e tyre. Prandaj kjo është një mundësi shumë e mirë për ta kuptuar vetë nxënëse çfarë do të bëjnë në të ardhmen. Atëherë si një 17 vjeçar, gjimnazist, maturant këtë vit, besoj që në 5 vitet e ardhshme nuk mund të jap një përgjigje konkrete, po besoj në pjesën e gazetarisë sepse kam shumë pasion dhe shpresoj që me shumë punë dhe shumë sakrifica besoj që do të arrij ato çfarë unë dua. Unë shkova degë në hoteleri turizëm sepse më pëlqen shumë, më pëlqen të gatuaj. Është një degë shumë e mirë. Na ofron mundësi punësimi, kemi praktika. Në vitet e dytë marrim një certifikat, ndërsa kur marrim katër vjeçaren marrim diplomën që njihet në të gjithë Europën. Unë e zgjodha këtë degë sepse ishte një degë e parapëlqyer e njëjtë dhe kur erdha në këtë shkollë gjithçka më duk si një realizim i një dëshire. Kjo shkollë më hapi dyert për të vazhduar përpara dhe mësuesit janë vetëm një motivim për nxënësit, që nxënësit të arrijnë përpara dhe të ecin sa më rezultate më të mira. Atëherë unë kujtoja në vështirësi se kjo degë do të ishte shumë e vështirë. Por kjo degë është nuk është as pak e vështirë nëse ti do të kesh talent, vullnet dhe zell për të mësuar më shumë. Dega që unë që jam aktualisht është konfeksione, stiliste. Dega u zgjodh me dëshirën time, ishte një degë të cilën e kam dashur dhe e vogël. Do më thënë, është ide që ka shumë kreativitet, ka shumë dëshira, ka shumë emocione që ti përcjell me anë të gjithëve vizatimeve, me anë të pikturave, me anë të një stilimi të fustani, ku ti në një të ardhme mendoj që këtë degë që unë kam zgjedhur dhe këtë profesion mund të jetë karriera ime, jo vetëm në Shqipëri, po në gjithë vendet e botës. Nevoja e nxënësve për të njohur dhe eksploruar tregun e informimit profesional dhe atë të punës është e lartë, pasi gjithnjë e më shumë ata po e lidhin të ardhmen e tyre me vendin e punës. Nëse nxënësit, pra të rinjtë e sotëm, e gjejnë veten në drejtime ku ato punojnë me pasion, ku kanë çfarë japin, atëre natyrisht ato do gjejnë të zhvillojnë pasionin e tyre këtu, dhe nuk do t'i drejtohen shteteve të tjera dhe natyrisht do ketë zhvillim dhe vetë shteti ynë, sepse në momentin që punonjësit, ku do qofshin, do jenë më të kualifikuar apo do bëjmë punë ku ato i gjenë vetën më mirë dhe cilësia do jetë shumë e madhe, shërbimi do jetë shumë e madhe dhe natyrisht vendi do zhvillohet shumë shumë. Të rinjtë nga ana e tyre shohin këtë panajir si mjaft të rëndësishëm pasi do t'u japë mundësinë për ta parë të ardhmen e tyre në Shqipëri. Panajiret konsiderohen një platformë për lidhjen e nxënësve me profesionist, burime informacioni për tregun aktual të punës dhe edukimin në vend, duke intimuar të rinjtë të planifikojnë më mirë rrugëtimin e tyre në jetë.